Kryeqyteti i Rusisë, Moska, ka qenë target i sulmeve të fundit të ushtrisë ukrainase. Mbrojtja aerore ruse rrëzoi 10 dronë mbi Moskë dhe rrethinat e saj, bëri të ditë kur e bashkiaku i Moskës, Sergei Sobyanin, në një postim në Telegram. Mbrojtja shkatëzuar e Moskës kundër sulmeve të armikut bëri të mundur zëmbrapsjen e të gjitha sulmeve. Kjo ishte një nga përpjekjet më të mëdha për të sulmuar Moskën me ndihmën e dronëve, shtoi Sobyanin. 45 dronë sulmuan rajone të ndryshme të Rusisë gjatë natës, ku vetë 11 ranë mbi rajonin e Moskës. 23 u shkatruan mbi rajonin Bryansk, 6 mbi Belgorod, 3 mbi rajonin Kaluga dhe 2 mbi Kursk, tha Ministria e Mbrojtjes së Rusisë në një deklaratë të saj. Ukraina nuk ka komentuar ende për sulmin e fundit të madh me dronë të Rusisë, por tha se forcat e saj goditën një kompleks raketor antiaeror S-300 në Rostov, por ende nuk është konfirmuar nëse ai është shkatruar. Si pasojë sulmit, ka reaguar njeriu hije i Vladimir Putin, Dmitri Medvedev. Moska nuk do të mbajë bisedime me Ukrainën pas sulmit të Kievit në rajonin e Kurskut. Derisa armiku të mposhtet plotësisht, shkroi në kryetari i Këshillit të Sigurisë ruse në X. Ndërkohë në raport të tij, Pentagoni beson se lufta e Rusisë kundër Ukrainës ka arritur një rrugë pa krye, citon Bloomberg. Sipas ekspertëve të inteligjencës ushtarake, as Ukraina dhe as Rusia nuk kanë mjetet për të nisur një ofensivë të madhe kundër njëra tjetrës. Veçanërisht Kievi nuk ka municion të mjaftueshme për të krahasuar aftësinë e Rusisë për të gjuajtur rreth 10.000 artileri në ditë, edhe pasi Kongresi SBA-s dha ndihmën e tij ushtarake në prill. Trupat ukrainase janë ende në gjendje të kryejnë operacione mbrojtëse, por nuk do të jenë në gjendje të nisin një kundërofensivë në shkallë të gjerë për të paktën 6 muaj, thot Pentagoni.